Profesor, nesër në Rogozhin për balë Erzene të Shijakut, një ndeshje e radhës që tifozëria shkodane pret fitoren, 3 pikëshin e radhës. Të gjithë ne dëshirojmë një fitore dhe sigurisht se Vllaznia dhe udhton në Rogozhin për fitore. Objektivi jonë dihet, është i qartë edhe këtë javë kemi punu me në drejtim në analizën e ekipit të Erzenit, ekip teknikisht shumë i mirë, ekip i cila ka qenë mjaft aktive në këtë afatin kalimtar, ashtu që pritet një luajë e rëndë, por tash është e natyrshme që në pozitën ku jemi, me vetë besim plot, shkojmë në për fitoren. Po sigurisht se çdo përforcim është i mirë se ardhur në çdo ekip, ashtu sigurisht se edhe Erzeni me përforcimet kur ka marrë përforcime, qëllimi i ekipit është të tipët s'paku një freski i ekipit, ashtu që e përsëris presëm një loj të vështirë, një loj ku ndoshta detalje do të vendosin fitusin. Profesor, një nga problemet kryesore të Vllaznisë gjithmonë ka qenë euforia pas rezultateve pozitive. Keni marrë masa që nesër skuadrat mos jetë euforike? Po, ne kemi bisedu në këtë drejtim, sepse janë në 17 loja, është ende herët për të qenë i sigurt në tabelën e klasifikimit, gjithçka duhet mundën të ndodhja. Një edhe dita shpeshere përmendim atë situatën më para ku kemi qenë, edhe nuk duhet të harohet. Mos jena në atë situatë, sigurisht se rezultatet fitoret e bëjnë të vetën. Vllaznia ka bërë atë 8 aprilin e parë në dretar që vjen nga Maqedonia e Veriut. Është një njohje e juaj, po nuk e di, ndoshta keni afruar se dretar në bashkëpunim me drejtorin e Spanjës. Po jo, çdo lojtar që vin me në bashkëpunim me drejtorin sportiv. Ne disa loja kemi qenë detyruar të luajmë me lojtar në mbrojtje që nuk është pozita e natyrshme atyne. Flas për me një lojë salën, di loja malën, ashtu që kemi qenë detyruar të marrëm një hapë sa i përket të mbrojtjes kone me. As sala, pa as mala, nuk janë ato në pozitët e tire, sigurisht se ato janë lojtarë që në vendet e vetë, në mes fush, në sul, mund të apën shumë ma shumë edhe ishte pa qeter ne të marrëm ati një lojtarë. Profesor, më ngon krymi zyrtarish me kartona, më ngon në fakt edhe hakaj, po a ka pasu në një përpjekje për shlirin dënimit të ti për të qeni gacim në fush? Për hakaj? Po. Hakaj do luje. Do luje, do me thënë është paguar detyrimi financiar nga klubi? Po, sigurisht se po. Jam, po. Ju është një lajmë i mirë? Po. Profesor, qëfar ndo me Shkodra në Statin? Pasi është një emër lakohet shumë në dinjëm, a diçka të vërtet ose po përpiqet Vllaznia të afrohej apo është çështje e mbyllur ndoshta një afrim i tij në Shkodër? Po jo, bisedat janë edhe në rrjedha, edhe unë kam biseduar me konkretisht me prindin e atij. Duhet të presim këtë ditë të shohim çfarë do të ndodhë. Kampionati po tregon që është i vështirë, edhe ndaj Kuksit, një skuadër vetëm të fundit, Vllaznia pati shumë vështirë. Po. Sa qëllë nesër jeni përgatitur për një përballje të fortë. Ashtu. Po, kampionati interesant, kampionat ku ekipi që është në
poshtë në tabel, e fiton ekipin në vend të parë dhe nuk mund të quajmë befasi se kvaliteti i një ekipi ndaj tjetrit mendoj se është shumë i vogël. Ashtu që duhet të jenë të kujdesshëm edhe duhet në lojë të jena përqendruar sikur me lojë me ekipin që është klasifikuar më lart në tabelë, pa marrë parasysh se a është Partizani apo është Teuta apo Erzeni, sepse e pam se edhe Teuta fundit që është në fund tabelës i ka e ka ekipën e mirë, nuk dorëzohet lent, është edhe herët për të dorëzu. Janë 3 pikë diferencë, ashtu që thash kampionati është në zhvillim, shumë loja në presën, ashtu që çdo ekip në ligë pretendon që për në Evropë ose pa të hikje zonës rrezikut. Po edhe me fitore, thash, pra pjesën shumë loja, objektivi jonë është i qartë, do me thonë 4 vendet e para, por edhe me fitore ndaj Erzenit ne duhet të vazhdojmë me rezultate, duhet të jenë të kujdesshëm në këtë pikpamje, sepse diferenca e pikve, 7 pik nuk janë shumë. Profesor, thotë se ultoni për fitore në Rogozhin. Në rast të kundët një barazim, është i pranueshëm për skuadrën tuaj në transfer? Po, mendoj se me rëndësi për ne është mos hupim, por më e mira sigurisht se thash se Vllaznia në çdo lojë shkon për fitore, por e kam thonë edhe para, për të arritur një rezultat pozitiv, më thonë duhet një besim, një bindje plot për të fitu ndeshje. Besoni tek sulmi, sepse Vllaznia kishte probleme me golin, por tashmë ka sulmin më të mirë kampionatit. Po, sigurisht se besoj edhe pse disa loja e kemi fitu 1-0, por ndoshta gëzon fakti se ne në lojën defanziv luajmë mirë. Me thonë, me lojën e fundin me Kuksin, e dham golin në minutën e parë, jetën e 90, me vazhdim 90 minuta, mendoj se e rujtëm atë rezultat, edhe që patëm disa gabime në mbrojtje, por mendoj se ndoshta edhe një e mirë prej kretë kësaj është se ne në defanziv luajmë kretë, jo vetëm mbrojtje si mbrojtje, por kretë ekipë.